Tirana zyrtare nga New Yorku ngre zërin për Prishtinën. Presidenti i Republikës së Shqipërisë Bujar Nishani në Asamblenë e Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara ju bëri thirrje vendeve të OKB-s që ende nuk i ka njohur Kosovën ta hedhin këtë hap. Kosova është njohur deri më sot nga 108 vende anëtare të Kombeve të Bashkuara, shumë më tepër se gjysma e antarësisë së OKB-s. Ne u bëjmë thirrje vendeve që ende nuk i ka njohur Kosovën ta njohin atë, sepse kështu ata do të ndihmonin jo vetëm popullin e Kosovës të përparoj drejt të ardhmës, por do të kontribuonin gjithashtu për paqen dhe stabilitetin në rajon, ka thënë presidenti Nishani. Thirrje për njohjen e Kosovës nga sesioni i Asamblesë së Përgjithshme të OKB-s ka bërë edhe presidenti Ajon Atifete Yahjaga. Gjatë qëndrimit në këtë sesion, Yahjaga ka zhvilluar takime me homolog të vendeve të ndryshme, duke u prezantuar të arriturat e Kosovës dhe duke kërkuar mbështetje të vendeve përkatëse si dhe njohje të Republikës së Kosovës nga disa vende që ende nuk e kanë bërë këtë. Në këtë kuadër, presidenti Yahjaga në takim me homologun e Slovakis Andrej Kiska kërkoi që Slovakia të njohë shtetësinë e Kosovës dhe të forcohen marrëdhëniet në mes të dy shteteve. Presidenti Kiska falendroi Yahjagën për takimin dhe konfirmoi që Slovakia është e përkushtuar të përkrajë integrimin evropian të rajonit të Ballkanit Perëndimor. Presidentja Yahjaga mori pjesë edhe në pritjen tradicionale të presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës Barack Obama për liderët e shteteve pjesëmarrëse në sesionin e rregullt vjetor të Asamblesë së Përgjithshme të Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Yahjaga publikoi një fotografi në Facebook me presidentin e SBA-ve Barack Obama dhe gruan e tij Michelle Obama. Gjatë qëndrimit në SBA, presidentja Yahjaga mbajti një fjalim në konferencën mbi transformimin e konfliktit në Akademinë Ushtarake Amerikane të West Pointit. Presidentës Yahjaga me këtë rast ju organizua një pritje e veçantë më 21 të shtëna nderi. Presidentja Yahjaga u takua me General Lieutenant Robert Castlin Jr. dhe u prit nga ngrohtësisht nga kadetet e Akademisë West Point me të cilët pati edhe një drekë të përbashkët. E lidhur me qëndrimin e presidentës Karshi Ngërçit politik në vend, kanë folur analistët e përhershëm të emisionit Klik në Radio Televizionin 21. Ata vlerësojnë se presidentja po i shmangët përgjegjësisë që i takon, kur thotë se zgjidhja e Ngërçit është brenda kuvendit. Ndiqni komentet e analistëve mbi këtë temë të bërë në emisionin Klik. Mbrëmë në Klik, një prej temave ishte deklarimi i presidentës se zgjidhja e blokadës politike është brenda kuvendit të Kosovës në radhët e deputetëve dhe duhet jetë zgjidhje e pa imponuar nga jashtë. Po unë nuk e kuptoj, për shumë, fare nuk e kuptoj fjalin. Zgjidhja është brenda, e bëjmë deputetët e kuvendit të Kosovës, deputetët e zgjidhur, ata që e përfaqësojnë popullin e Kosovës e që janë deputetet, dhe ata vetmen armë në atë institucion e kanë dorën. Ata e kanë çu dorën dhe ajo zgjidhje ka ardhur në kundërshtim me vendimin e gjykatës kushtetuese. Çka nën kupton kjo? Kjo nën kupton që jo që presidentja nuk është e gatshme që ta luaj rolin e vet, siç thot Halili ose Dugagjini. Po kjo nën kupton në rastin më të mirë, që presidentja edhe nuk mund të luajë rolin e vetë, sepse nuk ka as fuqi politike mbrapa vetës, e duket që nuk ka as fuqi tjetër. Ajo që e pash është që presidentja se ka ndërmend me e kuptu rolin e vetë, edhe se ka ndërmend me e kuptu detyren e vetë. Edhe ato që e pash është një formë e bishnimit. Presidentja vendit, për pas që me mbon ato të famshme në unitet popullit, do më thonë, është e obligume, kushtetuta obligon me i garantu funksionimin demokratik të institucioneve. Një institucion nuk po funksionon një demokratike, pra është po ushtruat një presion, më së thonë po ushtruat një puq mbi kuvendin e Kosovës për mes varitjeve të pa kuptim ta të zonjes Flora Brovina, cila si deputetja merje të e ka këtë rol me thirë sa onë të nëre me i përfundu këto qështje, drejtë konstituimit dhe më honë të kuvendit Kosovës, dhe kjo nuk po bëhet. Për andaj, presidentja do duaj ashiqare të jathot publikut dhe të tash karkoj, dhe më honë, këtë zonjën Brovina nga kjo pushtet i cili nuk i takon.
Presidenti Yahya Aga, e cila gjendet në vizitën në Shtetet e Bashkuara, ka premtuar vazhdim të konsultimeve me krerë të partive politike me qëllim të tejkalimit të situatës aktuale. Vendimi i gjykatës kushtetuese është i paapelueshëm. Bloku LDK AK Nisma dhe vetëvendosje ka një skenar për seancën e 2 tetorit, por detajet nuk i bëjnë publike. Këtë e bëri të ditur i nominuari për kryeministër Ramush Haradinaj pas takimit që bloku zhvilloi me përfaqësuesit e partive minoritare. Këta të fundit u shprehen skeptik se zgjidhja do të bëhet në seancën e 2 tetorit. Takimet e blokut janë shpeshtuar, sidomos tani kur kanë mbetur edhe pak ditë para mbajtjes së seancës së radhës konstituive të kuvendit. Bloku thotë se ka një skenar për këtë seancë, por pa dhënë detaje për të. Ne po ashtu e kemi pritjet tona nga seanca, po nuk po i jap detaje. Qëni, ne dojmë me i dhënë drejtim proceseve në vend, detaje nuk mujmë i dhënë, me qenë se ende s'ka ndohë seanca, por për pjesën e pare, dini skenari veç i pamë ma heret i dështimit, pastaj qojmë atë. Haradina i përsëriti se partitë e minoriteteve do ta përkrajnë në kuvend koalicionin që ka shumicën e deputetve. Gjithë dëshirojmë e gjithë zhidhën parlament, jo me shku zhjede, edhe ata e kanë thonë edhe vetë që do t'i bashkohen aty në që e kanë shumicën. Në këtë rast, kush e ka shumicën e dim, koalicioni LDK, AK, Nisma dhe vetëvendosje e ka shumicën. Duke komentuar procesin për konstituimin e institucioneve të reja, kryetari Partisë Progresiste Demokratike, Nenad Rashiç, nuk është optimist se mund të ketë lëvizje përpara, për shkak të qëndrimeve të dy bloqeve politike. Nuk kemi optimist, jeton vërtetin, sepse qëndrimi janë absolutisht të kundërta dhe nuk ka të thema shtuaj dhe kushtimisht në to dy bloqet apo dy grupacione nuk ka për afrimin e qëndrimeve dhe prap kjo në sjell në një situatën ku nuk mund të jemi të bindur që të ejtje mund të bojnë diçka që është një avancim të mërdhanjeve politikë. Rashiç gjithashtu shprehet pesimist për mundësinë e formimit të një qeverie gjithëpërfshirëse. Besoj që është e mundshme që të bëjnë një qeverinë gjithëpërfshirëse, s'pari kush është ai apo jo, që do të përsekton kush do të jetë brenda qeverisë, kush nuk do të jetë. Nëse po përpiqemi diçka, ndoshta eventualisht po thon për stafin teknik apo për profesionistët se cilët eventualisht mund të janë në qeveri, prap dikush do t'i propozojnë. Dhe aty hapet një ndoshta një situatë edhe më komplekse se që e kemi tash. Në anën tjetër, kandidati i koalicionit LDK AK Nisma për kryeministër Ramush Haradinaj përsëriti se bloku dhe vetëvendosje janë kundër zgjedhjeve të reja, duke thënë se PDK mund të shkojë e vetme në zgjedhje. I nominuari për kryeministër Ramush Haradinaj do ta ketë një vot më pak nëse arrin të votohet për kryeministër. Deputeti LDK-s Arment Zemaj ka thënë se ai nuk do ta votojë për kryeministër as kreun e PDK-s Hashim Thaçi dhe as atë të AK-s Ramush Haradinaj. Gjatë një interviste për Radio Dugajgjinin, Zemaj tha se këtë vendim ka kohë që e ka marrë dhe se nuk do të zbrapset. Kam thënë edhe atëherë, them edhe tash se nuk do të votoj as Hashim Thaçin, as Ramush Haradinaj për kryeministër, ka thënë Zemaj. Ai ka folur edhe për lajmet e publikuara ditë më parë për shitjen e votave nga ana e deputetëve të LDK-s, ku është lakuar edhe emri i tij. Nuk ka pozitë e as shumë të parave që mund të bindë Arment Zemajin që të votojë për Partinë Demokratike të Kosovës, ka thënë mes tjerash ai. Pavarësisht deklaratës Arment Zemajt, Lidhja Demokratike e Kosovës thotë të ketë qëndrim unik sa i përket zhvillimeve politike. Kështu të paktën thuhet në një komunikat për media të këtij subjekti, e cila komunikat në fakt është lëshuar vonë pas dite. Në këtë njoftim thuhet se grupi i deputetëve të LDK-s është mbledhur sot për të biseduar rreth përgatitjeve për vazhdimin e seancës konstituive, me çrast është konfirmuar gatishmëria për të vijuar seancën, si dhe qëndrimi siç thuhet unik për të vijuar projektin e shumicës parlamentare me qëllim të krijimit të institucioneve të reja. Grupi i deputetëve të LDK-s, siç thuhet në komunikat, ka shpreh vendosmërinë për të zbatuar vullnetin politik dhe përfaqësues të shumicës parlamentare në kuvend, e cila përfaqëson shumicën e qytetarëve të vendit. I bindur se blokun tre partijak nuk do të mund të përçajë askush, është edhe kreu i AK-s Ramush Haradinaj. Ai thotë se bloku do të jetë ai që do të jap fund ngërshit politik në vend dhe se për këtë janë të gatshëm të takohen me presidentin për t'ia qartësuar pozicionin si shumicë parlamentare.
Edhe seanca e radhës konstituive e kuvendit do të jetë një dështim, tha kryetari Aliancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj. Nga se si thot ai, Partia Demokratike e Kosovës nuk i ka numrat për zgjedhjen e kryeparlamentarit dhe formimin e institucioneve. Si pas Haradinaj, zgjedhja e vetme për të dalun nga situata politike i takon vetëm shumicës që është koalicioni pas zgjedhor LDK-AK Nisma dhe Vetëvendosje. Kandidati i blokut për kryeministër Ramush Haradinaj tha se do të i krijojnë institucionet në harmoni me kushtetutën dhe ligjet e vendit, duke përjashtuar mundësinë e një qeverisje gjithë përfshirëse. Pra jo një ndërlikimi situatës që e nxjerr Kosovën ose pozitën e Kosovës jo është favorshme, në afot me vlerësimet që bëhen për procesin e mbrëmshme. Ju e keni pasur seancën që shkoi, dohet keni pas votë unike deputetëve shqiptar të katër partive, nuk ka lëvizje asnjë votë, keni pas pozicion të komuniteteve neutral ose për dytë, por s'ka ndryshim. Sa ditë që kalon, mos harroni, vetëm sa ngurcohen argumentet ose forcohen argumentet që duhet t'japim një ndryshim vendit bazu në këtë marrëdhënie që kemi kontraktuale, politike të ndërsjellë. Gjithashtu, kryetaria AK-s Ramush Haradinaj tha se liderët e koalicionit janë të gatshëm të takohen me presidentin për t'ia qartësuar pozicionin si shumicë parlamentare. Presidenti janë fund-funit, do të duhet me, si me thonë, me ndërmarrë veprime që me ju përgjigjë ndoshta shumicës në parlament. Pra e ka një pozicion jo të lehtë, por kur bëhet fjalë për 2/3 të zgjedhurve në parlament, edhe ajo duhet me ju gjetë një opcion, me ju gjetë një mundësi që zgjidhet bëran nga 2/3 të parlamentit. Kryetari i AK-s Ramush Haradinaj këto komente i bëri në panairin e produkteve bujqësore, ku u bëri thirrje qytetarëve që këto produkte të zënë vend në truezat e tyre. Bernard Nikaj ka dhënë dorëheqjen nga pozita e Ministrit të Tregtisë dhe Industrisë. Njoftimi për dorëheqjen e tij u bë përmes një komunikate për media të Ministrisë së Tregtisë dhe Industrisë. Në këtë njoftim thuhet se arsye e dorëheqjes është personale dhe ka të bëjë me avancimin e mëtejshëm akademik të zotit Nikaj. Po ashtu thuhet se kryeministri në detyra Hashim Thaçi e ka pranuar kërkesën dhe ka liruar nga detyra ministrin Nikaj dhe në të njëjtën kohë ka emëruar ushtrues detyre zëvendës ministrin Avni Kastrati me të gjitha detyrat dhe përgjegjësitë e ministrit të Tregtisë dhe Industrisë deri në emrimin e ministrit. Kolegu Njazi Ejupi paraqitet nga desku informativ me disa informacione për zhvillimet më të fundit në Universitetin e Prishtinës. Përshëndetje Njazi. Përshëndetje, po ashtu. Lajmi më i ri është se Agjencia kundër korrupsionit vlerësoi se në procesin e zgjedhjes së rektorit të Universitetit të Prishtinës Ramadan Zeynullaut nuk ka pasur konflikt interesi. Ky është thelbi i përgjigjes së kësaj agjencie një grupi të studentëve të Universitetit të Prishtinës, cilët kontestonin zgjedhjen e rektorit për shkak se antar i këshilli drejtues të këtij universiteti, Blerim Kamberi, që mori pjesë në votimin për rektor, është bagjenaku i rektorit të zgjedhur Zeynullahu. Agjencia kundër korrupsionit vënë dukje se bagjenaku nuk mund quhet si lidhje familjare, pasi që ligji për parandalimin e konfliktit të interesit nuk e njeh si kategori ligjore që hyn në afërsi me zyrtarin e lartë. Mirpo, ky lajm është i orëve të fundit. Më herët gjatë ditës ndërkaq Senati i Universitetit të Prishtinës u mlodh sërish, por edhe kësaj here ecuria e mledhjes u përshkua me tensione theksuara, madje kishte jo pak pjesëtar civil të policisë së Kosovës. Një grup studentësh kërkuan nga rektori i Universitetit të Prishtinës Ramadan Zeynullahu që të mos e kryesoj mledhjen e Senatit dhe të mos votoj në këtë mledhje, siç thanë ata, që kësisoj të mos bllokojë universiteti, në të kundërtën sipas tyre nuk do të lejonin në mbajtjen e kësaj mledhje. E ndjekim spari njërin nga këta student Besmir Hebibin. Edhe pse pas ka njërës si kom po kurse na të ndohë për e qedet, nuk e dina, nuk kemi kriminera, nuk kemi njërës që bojmë krime, as nuk kemi bandita. Kishë mund të mbajtë mledhen edhe pa prezencë në si civil e këtu. Na emi për studenta, nuk kemi për mi bloku universitetin, emi për dy pika, për mi qita fatin e dytë konkurset, dhe le kemë dhe si parlament studentave tim që është dy pale gjenerata e në bashku bashk, kemë pas me atrasu edhe më rritë për 30% numëri e për më pranu, edhe për mi qita fatin e tëtorit ose a fatin e nëntorit në përsu kur të pika, po vetëm me një kusht. Nëse a do të mirë në universitetit, hesë dorë për një mbledhje, të kalojnë të pika
Na jemi pro rrim, nëse nuk ndodhë kjo, atër s'kem qamë këtë. Jënë edhe mediat, pa media s'kem dorë, se këtu këti din komplet publiku, pse i mjërë, ligji e lejon, reguloja e lejon, edhe pse reguloja harova, do shte më thonë në thirë, më një e atë shklish me kjo senat, se na dim që 48 orë duhet më thirë për para, mbledhja senatit, nëse është e jashtë zakonshme atër duhet më thirë 24 orë, po më njërë pika janë ditë, shka që nuk më ka ndodhë, kur njëna pikën e dyja, nëse dëni mi shbloku universitetin, me kalu konkurse dhe më smilion studentat me pita për mërin a fatin, kushtin as për mërin, i kalujmë shtë dy pika, presin tanat. Njazi, kështu tha ky student nga grupi i kolegve të ti që konteston në zgjedhjen e rektorit, por qëfar tha rektorin në këtë rast? Rektori Universitetit Prishtinës, Ramadani Zunëllahu, e kundështoi kërkesën e këti grupit studentve, tha se është zgjedhur rektor dhe derisa nuk vendosi ndryshe instancat përkatëse, do tjetë në këtë post. Ta dëgjojmë edhe rektorin Zunëllahu. Ju keni afat provimit të torë, e kemë para pa që tjetë si vitin e kalumë, edhe a juve ju interesanë, dhe e kemi çështjen e kushtit, cilin në pamundësi ta diskutojmë qysh është, kemi vendosur se të jetë si vitin e kaluar. Identikisht, domethënë, çdo interpretim është jo tjetër. A tjetër mundësi nuk ka, domethënë, un jam zgjedhur rektor derisa nuk vendosin instancat ligjore jam rektor. A doni me e pranu, a s'doni me pranu, unë më duhet ju them juve tash pak më ndryshe. Që universiteti nuk do të mbetet i bllokuar. Ato ju garantoj. Nëse unë jam rektor, universiteti s'do të mbetet i bllokuar, ose unë nuk do të jam rektor, do të shkoj. Por mosni ndëgjoni rregullativat që janë, ndëgjoni profesorët që po ju këshillojnë, ndëgjoni dekanët e juaj, sepse s'është në rregull t'i thuhet njeriu që zgjedh hjeku e mos e kryesoni mbledhjen. Atë unë nuk e pranoj. Njazi, rektori Zeynullahu gjithashtu ka thënë se do t'i përgjigjet vendimit të agjensisë kundër korrupsionit, a është kështu? Po, ashtu, rektori Zeynullahu tha se në këtë mbledhje të Senatit të Universitetit Prishtinës se do të veprojnë përputhje me vendimin e agjensisë kundër korrupsionit, vendim që, si që thamë edhe në fillim të saj paraqitje, u bë publik pak më vonë gjatë ditës, që në fakt konfirmoi se në procesin e zgjedhjes së rektorit të Universitetit të Prishtinës, Ramadani Zeynullahu, nuk ka pasur konflikt interesi. Të themi se në nënhijen e përplasjeve mbeti vendimi i Senatit të Universitetit të Prishtinës që të shpallë konkursin për regjistrimin e studentëve të rinj. Të themi po ashtu se pak më parë në redaksin tonë arriti edhe një peticion me 180 nënshkrime të mësimdhënësve dhe bashkëpunëtorëve të Universitetit të Prishtinës në përkrahje të rektorit Zeynullahu. Rubrika Desk 21, mbase pak më e gjatë se sa rëndom, por kështu diktuan zhvillimet më të reja në Universitetin e Prishtinës. Informacionet të rëndësishme për zhvillimin në Universitet. Faleminderit shumë. Po, besojmë ashtu. Ministri i Punëve të Jashtme i Kosovës Enver Hoxha i ka pritur në takim ambasadorën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë Tracy Ann Jacobson. Ministri Hoxha dhe ambasadorja Jacobson biseduan për agjendën e bashkëpunimit ndërmjet Washingtonit dhe Prishtinës, fuqizimin e partneritetit dhe ngritjen e prezencës së Kosovës në SBA. Hoxha i falendroi ambasadorën për mbështetjen e SBA-ve në të gjitha proceset, ndërsa çmoi vlerësimin e Departamentit të Shtetit për përfshirjen e Kosovës në koalicionin ndërkombëtar kundër ISIS-it. Ambasadorja Jacobson vlersoi progresin në Kosovë duke shprehur mbështetjen e mbetutjeshme të SBA-ve për proceset në Kosovë. Njëri nga imamët e Kosovës Enis Rama i liruar dje nga paraburgimi ku mbajt si i dyshuar për njërën nga veprat penale kundër rendit kushtetues, është mirëpritur të premtën nga qindra qytetarë që ishin prezent gjatë namazit të gjumas në Xhamin Isa Beg në Mitrovic. Rama pas faljes e namazit të gjumas tha para gazetarve se nuk i din arsyet pse shteti ka marrë vendim për arrestimin e ti. Si pas ti, për kundër kësaj përgjegjësit për sigurinë e shtetit i din punët e tyre më mirë dhe se arestimi i ti nuk ndikon absolutisht që ajtë të marë qëndrim negativ ndaj askujt, sidomos ndaj institucionit të shtetit. Mbetëm i përkushtuar në vendin tim, pavarësisht që ka ndodhë, unë do të trasë në qetësi, siguri dhe të kontriboj për këtë vend vazhdimisht, pavarësisht ku ndodhëm, jashtë apo brenda, theksoi Rama. Në lidhje me luftën në Siri, Rama ka shprehur keqardhje për viktimat e pafajshme.
Gjukata e apelit anulloi vendimin për një muaj para burgim të imamit të xhamisë së madhe Shefqet Krasniqi, duke e kthyer çështjen në gjukatën themelore e cila pritet të marrë vendim të ri. Krasniqi u arrestua me 17 shtator si i dyshuar për shpërlarje parash, nxitje të urrejtjes, përçarjes ose mosdurimit kombëtar, racor, fetar apo etnik. Imami i Shefqet Krasniqi do të mbetet në para burgim deri në marrjen e vendimit të ri nga gjukata themelore në Prishtinë. Gjukata rivendos drejtsin për ish ndërmarje mbujtësore industriale Suhareka. Në orët e mesditës, përmbaruesit kanë hyrë në objektet e kësaj ndërmarje për rivendosjen e ligjshmëris nga ana e gjukatës së apelit në Prishtinë, vendimi i cili i një grupit Vincello Fantinel 70% të aksioneve në ndërmarjen e privatizuar të ish në BI Suharekës. Në orët e mesditës, përmbaruesit kanë hyrë sot me vështërsi në objektet e ndërmarjes ish në BI Suhareka. Për të kryer rivendosjen e ligjshmërisë nga ana e gjykatës së apelit në Prishtinë, vendim i cili i një grupit Vincello Fantinel 70% të aksioneve në ndërmarjen e privatizuar të ish në BI Suhareka, aktualisht Agro Kosova Holding. Vendimi i gjykatës së apelit është tentuar të bëhet i ekzekutueshëm me procedurë përmbarimi, por pronari aktual i Agro Kosova Holding, Roberto Mugoto, nuk i ka lejuar përmbaruesit të hyjnë në objekt. Pas bisedimeve i pari nga objekti doli përmbaruesi ligjor Mehdi Reshani, i cili pa dashur të prononcohet publikisht për medje, kalim të i tha se ai e ka ekzekutuar vendimin. Pa ta mund mas mu pajtu, po është në pyetje thjesht na jemi thidhën me titullin përmbarues. Po kry titullin përmbarues, a kemi të punë? Po, me titullin përmbarues, e kemi kry. Ju e dorëzuat. Pas rreth gjysmë ore me ndihmën e policisë, përmbaruesit dhe përfaqësuesit e kompanisë italiane Fantinelli kanë arritur të hyjnë brenda. Edhe pse kanë negociuar për më shumë se 3 orë, dy kompanitë italiane nuk kanë arritur të merren vesh. Gianfranco Fantinelli thot se edhe më tej do t'i ndjekin në rrugët ligjore për të drejtuar këtë ndërmarje, sepse ne posedojmë më shumë aksione pohoi ai. Ne erdhëm këtu në bazë të vendimit të gjykatës kompetente për të ushtruar pronësinë ligjore që na takon. Nga një gjë dillu privuam sot, përsërisht do të ndjekim rrugën ligjore për të administruar me këtë kompani. Ne u besojmë organeve të drejtësisë dhe gjithashtu mendojmë se të drejta tona do të mbrohen. Ndërka që Roberto Migoto nga Agro Kosova Holding që më i thot se është i gatshëm ta pranoj Fantinelin si aksionar vetëm në bazë të aksioneve fillestare, që si pas ti nuk i kalon 15%, duke thënë se si pas ti ky grup nuk ka investuar as një cent në këtë kompani, përveç se ka përfituar nga shitja e verës. Dyert janë të hapura për të administruar pronën për aq përqind sa i posedojnë aksionarët e tjerë. Ne kemi më shumë aksione dhe drejta jonë është të drejtojmë këtë ndërmarje e cila nga grupi Fantinelli nuk është investuar për asnjë cent. Se si do të jetë fati i pronësisë së kësaj ndërmarje pritet të shihet, ndërka që pas ngjarjeve të sotme është më se evidente se me këtë çështje organeve të drejtësisë ju mbetet më shumë. Tani flasim për qasjen e re të Agjencisë së Ushqimit dhe Veterinës ndaj problemit të rriqrave në komunën e Malishevës. Kjo agjenci luftën kundër rriqrave tani do ta bëj me injeksione. Një grup veterinarësh jam syen ferma se i merë morinës në fshatin Kolubovs të Malishevës për të injektuar kafshët e këti fermeri me preparatin kundër rriqrave, bardhëse të sëmundjes, ethet hemoragjike krime Kongo. Fermeri Morina e mirëpriti këtë aksion të ndërmarrë nga kompania Fauna dhe Agjencia Ushqimit dhe Veterinës. Mirë është si në ardhë shumë, faleminderit si në ardhë, ta mjekë e kanë këqyrë, i kemi pas mjekë, çdo muaj morëm i kontrollojmë. Deri më tani në rrethin e Malishevës u injektuan 14 mikrerëgje dhe 3500 vi dhe 8000 dele. Veterinarët këtë aksion do të vazhdojnë edhe në Palatic, Kiev e Bubavec. Veterinari Bashkim Kurti beson se përmes këtij projekti për trajtimin e kafshëve kundër rriqrave do ta zbusin dukshëm rrezikun nga rriqrat. Rriqrat domethënë janë burimi kryesor i smundjeve. Qëllimi i trajtimit është që rriqrat mos të domethënë të ngjiten në trupin e kafshës në mënyrë që në këtë mos të zvoglojmë numrin e rriqrave. Rriqrat në pamundësi
për më ushqy gjak nga kofsha rritër, se aja pa tjetër duhet të ushqyet me gjak nga kofsha rritër, në përmundësi për të ushqyer me gjak, aja rrishën është detyruar të ngordë. Aksionit të sotëm të trajtimit të kafshëve me preparatin kundër rishrave ju bashkangjete dhe zyrtari e emergjencave i komunës e Malishevës, Halit Mazreku, i cili tha se përmes këtyre aksioneve në këtë komun, kanë arritur që të zvoglojnë dukshëm rastet e pickimit të rishrave. Në bazë të statistikave rezulton se projektet e implementuara deri më tani kanë rezultuar në zvoglimin e rasteve të pickimit të rishrave dhe në mos të modhe në viktimat në njerës. Vetëm në komunën e Malishevës që nga pas lufta 15 persona kanë vdekur nga piskimi i rishrave. Një agjenci tjetër, ajo kadastrale e Kosovës, është duke zhvilluar projekte të rëndësisë së madhe si për institucionet e Republikës së Kosovës, po ashtu edhe për qytetarët e saj. Në mesin e projekteve të mëdha janë rindërtimi i informacioneve kadastrale, krijimi i kadastrit të ndërtesave, sistemi unifikuar i adresave, disa nga të cilat janë financuar nga Banka Botërore dhe Komisioni Evropian. Drejtori i Agjencisë Kadastrale të Kosovës, Murat Meha, duke vlerësuar aktualitetet nga puna e këtij shërbimi, funksionalizimin e geoportalit e vlerësuan si të rëndësishme nacionale. Shërbimi ofron shënime me mundësi të shikimit, por jo edhe të shkarkimit. Në geoportal do të paraqiten, duke filluar nga ortofotot më të reja, paraqiten hartat kadastrale, vektori kadastral. Të gjitha parcelat e territorit të Republikës të Kosovës do t'i keni aty, sepse ky geoportal është lansuar në qershor të vitit kaluar. Dhe vazhdon të populohet apo të ajurnohet me të dhëna të reja. Meha veçoi edhe projektin e rindërtimit të dhënave kadastrale të financuar nga Banka Botërore. Projekti aktualisht ka përfshirë 23 zona kadastrale dhe është premtuar mbështetje edhe për 50 zona të tjera kadastrale. Për zgjedhja e këtyre zonave kadastrale, për rindërtimin e informacioneve kadastrale, është bërë në bashkëpunim me zyrat kadastrale komunale, do më thonë me komunat, është bërë në bashkëpunim me ekspertët më të mirë në Agjencionin Kadastral të Kosovës dhe njëkohësisht është analizuar gjendja e tyre e atyre të dhënave dhe zhvillimeve të dhënave në atë territor. Në një takim me gazetarët, Meha informoi edhe për disa projekte të tjera të agjencisë, siç është ai i numërimit dhe emërtimit të rrugëve të vendbanimeve. Për këtë projekt u tha se ka përfunduar në 17 komuna e në paq si Prishtina, Peja, Prizreni, Mitrovica, Gjilani të tjera, Ngec. Me këtë rast u veçua roli i medjave për ngritjen e vetëdijes së qytetarëve që ata të janë në shfrytëzuesit e benefiteve të këtyre projekteve. Lerona Zeçiri është në studio për zhvillimet në kulturë, mirë se vjen Lerona. Përshëndetje Nora. Një këngëtar dhe kompozitor shumë i njohur hyni sot ka promovuar një libër. Po Nora, është ky Ilir Shaqiri, i cili përveç këngës ka sfiduar veten edhe në letërsi. Ai ka botuar romanin e parë të titulluar Tante Mali, të cilin e ka promovuar në sheshin 21. Akademik Recep Çosja, i cili një herë është recenzent i librit, ka vlerësuar autorin për gjuhën, stilin dhe figurshmërinë në këtë roman. Ilir Shaqiri priste në sheshin 21 familjar, kolege dashamirës të librit, të cilët kishin ardhur për promovimin e romanit të tij të parë, Tante Mali. Në këtë vepër shënohen ngjarje historike e kulturore që kanë shënuar jetën e brezit që krijoi lëvizjen kombëtare dhe solli lirinë e pavarësisë e Kosovës. Ngjarja filloi me një lexim të këndshëm të pjesëve të librit nga gazetari dhe krijuesi Florin Kelmendi. Për të gjetur zgjidhjen e harmonishme në aktivitetin e gjallë të tij. Kush beson në vërtetësinë e dijeve që nuk janë provuar, nuk dëshiron të humbas në përvogëlsinë e jetës zakont. Recensenti i librit, akademik Recep Çosja, vlerësoi autorin për gjuhën, stilin dhe figurshmërinë. Çosja vlerësoi edhe subjektin e veprës, i cili është mes imagjinares dhe realizmit. Romani i tij është i pazakonshëm dhe jashtëzakonshëm. Për arsye e para se ka titullin e personazhit kryesor, protagonistit, Tante Mali. Dhe ky roman është i pazakonshëm edhe me temën e me subjektin e ndërtuar prej kësaj teme.
Botuesja e veprës Irena Toçi theksoi se ky libër është dhuratë e mirë për të gjithë ata që e njohin Ilirin si këngëtar. Ai do t'ju befasoj me krijimin e tij të ri. Do t'ju ndryshoj rrjedhën e mendimeve për sa kohë që t'jeni në shoqërinë e tan të Malit, madje edhe më gjatë, dhe do t'ju josh ta adhuroni edhe si shkrimtar. Autori Ilir Shaqiri ishte fjalë pak. Pasi falenderoj të pranishmit, ai dha edhe një premtim. Do të vazhdoj sepse profesor Qosja më ka thënë që duhet të shkruaj dhe unë do ta mbaj premtimin profesor. Faleminderit shumë. Romani Tante Mali nga Ilir Shaqiri vjen pasi ai ka krijuar 619 këngë. Dhe kur përmendim këngën, Iliri nuk e la anash atë as në këtë promovim. Në fund ai mori mikrofonin në dorë dhe me këngë përmbylli promovimin e romanit të tij. Lërona, tani do të flasim për një artiste tjetër, është fjala për Miradi Ramiqin dhe për ekspozitën e saj Bolero. Cilat kanë qenë vlerësimet në këtë ekspozitë? Po, Nora, puna 40 vjeçare e kësaj artiste është vlerësuar nga kritikët në Galerinë e Ministrisë së Kulturës në Prishtinë. Piktoria dhe pedagogja Miradi Ramiqi është vlerësuar si e guximshme për veprat e prezantuara në ekspozitën personale Bolero. Kjo ekspozitë do të jetë e hapur deri më 18 tetor. Pedagogja dhe piktoria Miradi Ramiqi ka prezantuar në ekspozitën e saj personale Bolero punën e saj si artiste të bërë për 41 vjet. Në ekspozitë Ramiqi ka prezantuar pikturat e saj të punuara ndër vite. Ajo ka veçuar 3 nga këto piktura të punuara në kohë të ndryshme. Kam një punim këtu miks, të cilin e kam punu në një kolonin në Korçë, Karrika e Kosovës në OKB. Është punuar në vitin 2004, pas aty në dy punime fytyra të humbura, është Gota e Demokracisë. Kuratori i ekspozitës Bolero, Shyqrin Imani, tha se krijimtaria kërkon guxim. Këtë mendim profesori Imani e ndan edhe për punën 40 vjeçare të Miradi Ramiqit, së cilës njëkohësisht i jep edhe nota pozitive. Ajo pranartin bashkëkor nuk më reagoi shumë për mbajtja, edhe pse ajo reflekton ngjarjet të cilat janë thelluar në psikën e saj me vite. Në ekspozitë pranishëm ishte edhe ministri në detyrë i kulturës Memli Krasniqi. Ai tha se ndihet i nderuar që merr pjesë në ekspozitën e cila përmbledh punën shumë vjeçare të artistes Ramiqi. Ekspozita Bolero u dha rastin pjesëmarrësve të shohin piktura në forma, dimensione dhe ngjyra të ndryshme. Ekspozita do të jetë e hapur në Galerinë e Ministrisë së Kulturës deri më 18 tetor të këtij viti. Në fund, ndalemi në sport. Në orët e pasdites në stadiumin e kryeqytetit u zhvillua takimi miqësor ndërmjet veteranëve të reprezentacionit të Kosovës dhe atyre të Gjermanisë. Gjermanat arritën fitore të lehtë në këtë ballafaqim, për të cilin konstatimi i përbashkët ishte se i shërbeu rrugës së ndërkombëtarizimit të futbollit tonë. Disa prej futbolistëve më të mirë të Kosovës në periudhën e viteve 80 dhe 90 u grumbulluan nga selektori i parë i reprezentacionit ton, Ajet Shosholli, për t'ju kundërvën një reprezentacionit e veteraneve gjerman, që përka përgatitja fizike nuk lanin as pak përshtypjen e moshës që kanë bizupe. Si të qëtet, takimi në fjali ishte më i rëndësishëm për misionin jashtë fushës se sa për vetë lojën e treguar. Kështu vlerësoj kryetari Federatës e Futbolit e Kosovës Fadil Vokri, që tha se bashkëpunimi ndërmjet dy federatave vetëm sa po zgjerohet. Mendoj që në muajin e kaluar, kur ishëm në takim me Zotin Izba, a më premtoj se do të fillojmë me veteranët, dhe sigurisht që zëri i Gjermonis, i kampioni botëror në fuqi, sigurisht do të jetë një zë i madhë në instanca ndërkombëtare i fuqishëm, dhe mendoj që ne duhet jemi krenarë që kemi një mik të tillë. Se gjermanët ishin më të përgatitur si në mënyrë fizike, ashtu edhe në aspektin e lojës u pa shpejt, nga se mysafirët e kontrolluan lojën që nga sekondi i parë, kurse sa për kronik do të pasqyrojmë edhe golat. Veteranët e Gjermanisë nuk vonuan shumë për të gjetur avantazhin, të cilin e arritën në minutën e tretë. Lothar Zippel shënoi golin e parë për ekipin gjerman. Loja më e mirë e tyre vazhdoi dhe Thomas von Hessen e ngriti epërsinë e gjermanëve në 2-0.
Kurse më pas, autogoli i Bardhec Seferit dhe shënimi i Rancer e ngritën në 4-0 e përsin për skuadrën e gjelbër në teren. Pak minuta para fundit të pjesës së parë, Kosova e arriti golin e vetëm, kur Erol Saliu shënoi nëpërmjet penaltis për rezultatin 1-4. Në pjesën e dytë mysafirët shënuan edhe një herë. Rancer me shënimin e tij të dytë e ngriti rezultatin në 1-5. Kurse në fund, Jörg Alberts me një gol të bukur vendosi rezultatin për fundim të artë këti takimin. Veteranët e Kosovës 1, veteranët e Gjermanisë 6. Një kronik të zgjeruar me biseda dhe komentet të ndryshme e vlerësime interesante të protagonisteve mund të ndisni të djelen në emisionin sportiv 2-1. Në futbollin e Kosovës sot është zhvilluar takimi i parë i xhiros së 7 të Superligës. Drita ka pësuar humbje në teren të vetë nga lideri tabelës Ajvalia me rezultat 1-2. Dy takimet të kësaj xhiroja zhvillohen të shtunën. Çiftet janë Llamkos Kosova, Trepça dhe Drenica Istogu. Tri ndeshje tjera të xhiros së 7 janë Vllaznimi Feronikeli, Trepça, Prishtina, Ferizaj, Besa. Nga futbolli kalojmë në basketbol, pas problemeve të dy klubeve me borxhet ndaj federatës, tashmë janë kompletuar të 8 klubet pjesëmarrëse në edicionin e ri të Superligës. Besa do të vazhdoj të jetë pjesë elitës, ndërsa vendin e dritës do ta zë Ylli. Klubi basketbolit Golden Eagle Ylli nga Suareka është antari më i ri i ETC Superligës së Kosovës në basketbol. Pas përmbushjes e obligimeve financiare të paraqitura në konkursin për Wild Card, Bordi i Federatës e Basketbolit vendosi që Golden Eagle Ylli automatikisht të jetë antare e Superligës duke kompletuar numrin e skuadrave në 8 sësh. Po ashtu në mbledhin e bordit është vendosur që KB Yllit t'i jepet kushtesë për afatin kalimtar deri me datën 2 tetor në ora 16. Të dielën, Federata e Basketbollit të Kosovës do të hedhë shortin e ri për kalendarin e garave të ETC Superligës. Meteorologët parashojnë që nesër mbi vendin tonë të jetë mot i vranat dhe me rreshje shiu. Temperatura maksimale do të shënojë 19 gradë Celsius, ndërsa minimalet 11 gradë Celsius. Nesër në Prishtinë mot i vranët, por edhe me intervale kohore me diell. Temperatura do të arrijë deri në 15 gradë, të dielën deri në 16, të hënën 18, të martën dhe të mërkurët pritet një përmirësim i lehtë i motit deri në 22, ndërsa në territorin e Shqipërisë, për dallim nga Kosova, moti atje është më i ngrohtë, temperaturat arrin deri në 24 gradë Celsius, ndërsa moti ndryshueshëm me vranësira dhe me intervale kohore me diell do të mbajë në Maqedoni, temperatura maksimale atje 21 gradë Celsius. Ja edhe temperaturat për vendet e tjera të rajonit dhe të Evropës. Do qëtë magazinën informative 21 Live News, fundjavë të këndshme.